momentin jam akoma në arrest në shtëpi, pasi çështja është akoma në hetim edhe presim ligjin të bëjë të vetën. Ne ndoqëm në insert, unë nuk po bëjmë përsëritës, patë një njoftim zyrtar që një nga qendrat që ishte në administrimin tënd, ishte shndëruar në një oaz për prostitucion. A mund të di versionin tënd në këtë rast? Në fakt një është e gjitha, sepse the një nga qendrat, një është e gjitha. Okay. Unë të them të drejtën, edhe sot e kësaj dite nuk e di tamam çka ka ndodhur, më kujtohet ajo ditë, ishte e diel, unë po bëja gati rrobat, isha për të ikur për në skrapar, dhe pa pritur më vjen një telefonat nga një nga vajzat që punonte me mua, e cila më lajmëron se duhet të vish patjetër në punë, pasi aty ndodhej policia dhe ishte duke kryer një kontroll rutinë. Duke qenë se unë jam administratori i qendrës Power Hand, normalisht për çdo problematike që mund të ketë aty, jam unë që duhet përgjigjem dhe kam kthyer rrugën dhe kam shkuar për te qendra e masazhit. Pra ti nuk e qenë në dieni të hetimeve të mëhershme, apo që janë mbajtur këto kohë, por e lajmëruar thjesht në momentin që policia ka qenë pranë ambienteve ku vajzat punonin. Absolutisht që jo, nuk kam qenë në dieni të asnjë hetimi, pasi duhet të them që qendra Power Hand është një nga qendrat më serioze që operon në tregun tonë dhe kjo është kollaj e vërtetueshme, por për të vazhduar me historinë, kam shkuar aty shumë i qetë dhe në momentin që hyr brenda në qendër, shoh që aty kishte forca të shumta policie, po? Të cilat më lajmëruan se dyshohet që në këtë qendër të kryen vepra të jashtëligjshme dhe për këtë arsye ju duhet të shoqëroheni në komisariatin e policisë së bashku me vajzat që punonin aty. Me njëherë kam pranuar dhe jam vënë në dispozicion të një hetimi që është akoma në, do të thënë, është duke zgjatur si hetim dhe për këtë gjë nuk është se dua të jap shumë detaje, pasi janë ata që vendosin. Unë thjesht kam besim te vetja ime dhe te pastërtia ime, por kam besim dhe te ligji që do bëj më të mirë. A mund ta di prej sa kohë është ti menaxhoje këtë qendër masazhesh Relaxi si administrator? Po, unë kam rreth 2 vjet që jam pronari i kësaj qendre masazhi. Dhe në këto 2 vjet nuk kam pas kur asnjë problematike as me banorët e pallatit. Biles ata më falënderonin her pas here, pasi mundohesha të mbaja qetësi në çdo lloj gjëje që mund të ndodhte aty, pasi do të them me pak fjalë kam qenë shumë korrekt me të gjitha gjërat në qendrën time të masazhit. Por si reagove ti, ndoshta edhe me përfaqësuesit ligjor, besoj që ke edhe një mbrojtje ligjore, ndaj akuzës për shfrytëzim prostitucioni. Si të erdhi kjo akuzë? Edhe si individ, po pastaj kam përshtypjen edhe si betejë ligjore me shtetin shqiptar, pasi akuzohesh që në ato ambiente pra është ushtruar aktiviteti i prostitucionit. Normalisht më erdhi shumë e rëndë si akuzë, por të thash, u tregova shumë i qetë dhe në atë moment dhe në momentin që u shoqërova, pasi unë njoh veten time dhe di se çfarë gjërash kam bërë unë. Por një nga gjërat që më ka çuditur pa mas, ka qenë në momentin kur unë kam dalë dhe shoh një boom mediatik të cilin të them të drejtë unë nuk e prisja. I vetëm njëri që ka shpëtuar nga ky boom mediatik ka qenë vetëm babi im, pasi ai përdor një telefon të tillë, dhe nuk ka as internet, as portale. Pastaj normalisht gjithë pjesa tjetër e familjes ka qenë shumë e shqetësuar sepse lajmet ishin me të vërtet shumë të tmerrshme. Unë her pas here i dëgjoja, po? Shikoja që njeriu në ato lajme isha unë dhe nuk gjeja veten time, do të thënë nuk më besoi që ishin duke folur për mua. Por Alban, ti patë vetëm shoqërim apo qëndrove edhe disa ditë i izoluar në ambientet e paraburgimit apo burgimit, nuk e di sa korrekt jam me termat. Po, normalisht, kur është një akuzë e tillë, ti je detyruar të qëndrosh 72 orë në ambientet e policisë dhe pastaj bëhet gjyqi. Mbas 72 orëve bëhet gjyqi ku jepet dhe vendimi. Dhe pastaj është dhënë vendimi për arrest shtëpiak. Pra ti tani je në ambientet e tua të shtëpisë aty ku banon. Çfarë ka ndodhur në këtë seancë? Ndaj vajzave ka ndonjë procedim shtesë apo dhe ato janë lënë të lira? Është thjesht çështja është thjesht në hetim dhe pritet tani vendimi. Bas vendimi është diçka që zgjat dhe i takon kompetencat i kanë ata të ligjit, domethënë. Unë më shumë dua të flas për rreth asaj që ndodhi gjatë këtyre ditëve që unë kam qenë në shtëpi. Si ke parë ti lajmet, pavarësisht se jo për të bërë avokatin e askujt, po
në pjesën më të madhe dërmuese portalet kanë cituar njoftimin zyrtar të policisë. Pra janë referuar lajmet, jam të gjojnë sekond. Po. Lajmet kanë qenë të tmerrshme. Një nga lajmet e para ka ardhur pikërisht nga televizioni juaj, ka qenë një vajzë e ABC-s, e cila me një mikrofon të madh në dorë shkonte te dera e masazhit tim dhe thoshte aty se këtu është qendra ku Alban Dyrmishi ushtronte, duke mos thënë asnjë moment që as dyshohet as akuzohet, në një kohë që unë isha i shoqëruar dhe minimalisht një njeri duhet 3 ditë që të dalin në gjyq dhe nuk media duhet jetë shumë e kujdesshme për të cituar pa dalë akoma një vendim, nuk e di a më kupton. Në fakt, jo, unë të kuptoj shumë mirë, siç dua të kuptosh edhe ti në këtë rast çdo qëndrim gazetaresk, unë atë kronikë dhe material e kam parë dhe ka qenë gjatë gjithkohës duke u cituar ky vendim apo ky njoftim që mund ta lexoj edhe tani, por unë nuk dua të ushtroj ndikim psikologjik të ty. Gazetarja ABC-s, por edhe pjesa më dërmuese e gjithë gazetarëve që unë kam ndjekur këto ditë, kanë raportuar njoftimin zyrtar të policisë. Nëse ky njoftim nuk të pëlqen apo nuk është përballë interesave të tua, kjo është çështje tjetër, por nuk e shoh ullës të përballtim gazetarët apo të akuzojmë ata për shpifje. Jo, unë e kuptoj shumë mirë profesionin tuaj, por Ermal, edhe ju e dini që deri në një njoftim zyrtar përdoren vetëm inicialet e personit. Pastaj përdoret emri i plot dhe gjithmonë thuhet dyshohet se, sepse janë akoma akuza. Në momentin që kjo vërtetohet, të gjithë janë të lirë të bëjnë punën e tyre. Po si doli emri jot i plot atëre nëse nuk ka dalë nga strukturat e shtetit? Ka pasur ndonjë rrjedhë informacioni nga brenda, armiqtë të tu, njerëz që duan të luftojnë? Besoj që po, 100%, sepse unë kam lexuar njoftimin zyrtar të policisë dhe është me iniciale. AD, nuk është Alban Dyrmishi. Pastaj nuk e di si ka rrjedhur, por nuk është se shumë e rëndësishme, domethënë thjesht flas për mënyrën si janë përballur unë dhe duhet të kuptoni edhe mua që është e rëndë nga ana ime dhe për familjarët e mi duke dëgjuar gjithë ato lajme akoma pa dalë një vendim. Unë do t'ju tregoj një histori nëse mundem 2 minuta. Më thuaj. Unë për të treguar se si funksionojnë këto lajme, çfarë lloj efekti kanë te njerëzit. Unë kisha marr një shtëpi me qera para një viti. E pash në Instagram zonja që ti ke paguar nuk të kthen përgjigje se të konsideron si kriminal. Po jo, po përveç kësaj, zonja pasi shef lajmin dhe dëgjon me emër Alban Dyrmishi kështu ashtu, zonja shkon në shtëpi, unë normalisht nuk isha pasi isha i shoqëruar, aty ishin familjarët e mi, zonja me një telefon në dorë me kamerë shkon aty dhe bashkë me njerëzit e vet dhe kërkonin me urgjentisht të dilnin familjarët e mi nga shtëpia, duke ju folur dilni jashtë, kriminal, prostituta, dilni të gjithë jashtë. Ndërkohë, dëmi më i madh që unë kisha bërë kësaj zonje, unë e quaj zonjë për etik, se ajo s'meriton të quhet zonjë, dëmi më i madh që unë kisha bërë kësaj zonje ishte që i kisha paguar qiran një vit rresht kokrë më kokrë, vetëm këtë dëmi kisha bërë unë atij. Alban, çfarë mendon se do të sjedhi hetimi apo si do të shkojë rasti yt? Ti me patjetër që thua jam i pafajshëm, e dëgjova gjatë gjithkohës edhe thua ç'lidhje kam unë me prostitucionin, por nga ana tjetër ka një hetim të hapur. Ka një projekcion si mund shkojnë ngjarjet, ka histori konkrete të vajzave që kanë deklaruar apo kanë cituar për shtetin shqiptar që në qendrën tënde kanë ushtruar prostitucion? Në dijenin tënde ka fakte që aty është ushtruar prostitucion? Asë një loj fakti, unë nuk duat të flasë fare përsa i përket e timit, thash edhe njërë në filim, është një gjë që ju takon atyre. Duat të citoj pak vetëm që policia jonë është pak agresive përsa i përket momenteve kur ata janë duke marrë një aksion, dhe kjo gjë mjafton të ashojmë në rrugë. Në zove janë të botës, kur një policë të ndalon, të thot ju lutëm, mund të apni pak kraun, ndërsa në një moment ndalimi këtu të ne, dhe është ka një lloj agresiviteti nga policia dhe unë përfitoj nga rasti me modesti të bëj një thirrje kryeministrit ton, edhe pse ai nuk e di a do më dëgjoj, të rrisi rrogat e policisë së shtetit, sepse shikoj një fryrje dhe një agresivitet të madh dhe kjo ndoshta vjen dhe për pasojë sepse e ekonomike nga ana e tyre, domethënë duke pas halle ekonomike në shtëpi, ata vinë shumë të fryr, vinë shumë me agresivitet dhe i trembin njerëzit, do më thënë, për zë lloj arsye qofta ajo. E kuptova, Alban, me që më the trëmbjen, çfarë të trëmb më shumë në këtë histori? Është një sulm personal, është një sulm ndaj teje, çfarë të trëmb në këtë histori?
Përsa i përket ligjit, mua nuk më trembë asgjë, sepse thash kam besim të plotë te vetja ime, por jam i bindur që është një sulm personal, po se nga kush nuk kam asnjë lloj dijenie, pasi nuk është se jam njëri që kam konflikte, të paktën kështu e di unë. Okej. Okay. Mirë, besoj i tham gjithçka çfarë duhet të tregonim në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kam kuptuar edhe një gjë mal që këtu te ne nuk ka ikur akoma komunizmi dhe njolla në biografi. Mbasi kam dal, kam par në Instagramin tim komshi, njerëz, shok, miq që më kishin hequr në Instagramin, më kishin bërë blok. Një nga personazhet me vina shtylla, jo se kem pas ndonjë shoqëri të madhe, por kem pas respekt reciprok gjatë kohës që kemi qenë në emision, shoqi më kishte hequr nga followersat vetëm për shkak të këtij lajmi, sepse për arsye tjetër besoj që mund të ketë ndodhur. I ke pasur miq afër në këtë moment apo je mërzitur se t'janë larguar dhe askush nuk ka guxuar të thotë ore ai e mirë me shëndet dhe çfarë po ndodh? Thjesht ata të kanë bërë blok, të kanë zhdukur nga mediat sociale? Shumica e njerëzve, domethënë, janë tremur, më kanë bërë blok dhe në telefon, është e gabuar. Edhe banorët e pallatit ku un kisha qendrën e masazhit, që kisha marrëdhënie shumë të mira, i kërkojnë në telefon dhe askush. Domethënë, këtu ekziston akoma komunizmi dhe njolla në biografi. Në momentin që ti njollosesh, njerëzit veshin mantelin e moralit dhe largohen me vrap. Nuk e di pse ndodh kjo. Edhe sigur dikush të ketë kryer një vepër penale, është vetëm çështja e tij personale. A mendon që do të ndjeki kjo njolla të rjetën, me që ma përmende si jargon në komunikimet tona, mendon që do të jetë një njollë tashmë në emrin e Albanit? Qudia me madhe zgjatë 3 ditë, Fatos Nano mbasi doli na burgu u bë kryeministër dhe unë besoj që do ndjek avat e tij në të ardhmen.